e kuptuam ne nga tekstet se atë që e ka sjell Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nga Allahu xhashanu është çka vazhdimësia e kujt e Isaut. Vazhdimësi e parimeve të Isaut. Pse? Si thoni, është ka qenë edhe e njohur se në Xhashiu ka qenë prej më të devotshmeve të krishterë që kanë qenë, që kanë marrë emrin krishterë. Do të thonë më afër Islamit. Edhe në Xhashiu çka tha? Tha po, kjo është, bile edhe e kam harru një fjalë, ka thonë në Xhashiu atëherë, ketë që e thonë këta musliman, kjo del nga i njëti burim i Isaut. Keni parasysh. Do më thonë, i njëti burim dhëtë oshte. Do të thotë se atë që e sjellë Muhammedi Alisam është vazhdimësi e Isaut. Me fjalë tjera, pra këta që pretendojnë se jenë djekësit e Isaut që në gabin, pse? Si kur të ishtë kështu, në Xhashiu do të ishte ma i, me e udhës që në Xhashiu do të ishte që ta ndjek atë rrug, po e se ka ndjek atë rrug. Po ka thonë se këto fjalë që i thot për Isaun burojnë nga i njëti burim. Nga i njëti burim. Do më thonë këto bisedën u kanë gjenë më vonë.